Kampioni vjeshtor i ligës së parë, Besa, po vazhdon përgatitjet për stinorin pranverorë. Peanët në drejtimin e trajnerit Miftah Rama nga 2 në ditë po e zhvillojnë fazën e parë përgatitore. Në këtë afat kalimtar, drejtuesit e Besës kanë rikthyer në skuadër malazezin Blazo Rajović. E ekipit nga Shaina Gjislami janë bashkuar edhe Qëndrim Dautaj, Almedin Murati dhe Agon Gjaka. Ky fundit i huazuar nga Prishtina. Pse na kem nisë 10 janar përgatitje, edhe çdo po shkon mirë. Na ka bashku edhe 3-4 litor që kem këshyrë me prunë në klub, pse na ka u duhë qaj fundi edhe deri që tash kreshton shtregu. Në ndërkun nga Besa është largua Robert Gjeraj, i cili është rikthyer në skuadrën e Lirisë Prizrenit. Pjesën e parë përgatitore Besa ka zhvilluar në Pej, e brenda disa diteve ish kampioni Kosovës do të udhëton në Ulqin. Deri parin jem këtu në Pej, edhe pej parit jem në Ulqin 10 ditë, atje sigur që kja faza 2, pse ku duhet mu kastilizu edhe ekipa parë që na duhet për kampionat edhe menoj me kryt që shduhet. Edicionin vjeshtor, Besa ka përfunduar në pozitën e parë, e synimi mbetet i qartë, rikthimi në elitë. Unë kur kom marrë Besën, unë kom jo marrë edhe kem nisë, kampionatin pa eufori edhe kem kry që shduhet. Menoj me vazhdo që të rritëm edhe më mas më romin më fund më gëzu edhe ekipa Besën edhe kretë peja, pse me nëzi po presim me po Besën në Super League. Stinori pranveron në ligën e parë do të fillon me 22 shkurt, e në ndeshjen e parë sezonale Besa është një koqire e Vitisë.